Në Shqipëri nuk ka qeveri. Në Shqipëri ka mafie. Dhe mafia bën ligji në këtë vend. Dhe kjo është fatkeqësia më e madhe këtij vendi, që nuk i ka ndodhur asnjëherë. Janë bandat ato që bëjnë ligji në këtë vend. Dhe fakti ja ku është krimi. Inceneratori i Tiranës që nuk ekziston. Parat tuaja të vjedhura. Sikundër e tha shumë mirë Brizeta. Ja ku është skena tjetër e krimit. Teatri Kombëtar. Në Teatrin Kombëtar, të cilin ata e shëmbën në mënyrë të jashtëligjshme, në 4 të mëngjesit, me njerëzit brenda. Këta janë kriminel, mafia nuk pyet për jetët e njerëzve. Ajo është gati të vrasë, si kundër vrau dhe arti gjoglen këtu, për interesat e veta. Pra ndaj ne të gjithë së bashku, nuk duhet të ndalojmë asnjëherë. Unë mendoj se çdo protest duhet ketë një rezultat. Nuk mund të bëjmë më protesta sa për të shkuar radhën. Jo! Të dashur miq, neve kemi protestuar në Teatrin Kombëtar 2 vjet e gjysmë në mënyrën më paqësore të mundshme. Me kulturë, me shfaqje, me të gjitha gjërat që i kërkon qytetaria. E cila ishte përgjigja që na dha shteti? Dhuna! Deshte të na vriste brenda teatrit. Dhe atyre nuk ju intereson fare teatri, ju intereson trualli. Në mënyrë që të ndërtojnë kullat, që të pastrojnë parate pista të krimit, të mafjes të tyre. Tashti unë do të them një gjë. Neve protestuam në mënyrë paqësore. Ka një thënie në Bibël. Kur të bie në njërën faqe, kthe faqen tjetër. Po kur ata të vazhdojnë, të rajnë, të shtëpin, të vrasin, që duhet të bëjmë? Duhet të kthej faqen tjetër? Apo duhet të ngrihemi më fort? Duhet të ngrihemi më fort? Duhet të përshkallëzojmë protestën?